Përveç virozave dhe alergjive të stinës, fëmijët po preken masivisht nga kolla e mirë, ose si që njihet ndryshe në mjekësi pertusi. Kjo sëmundje ngjitëse prej shumë vitesh nuk shfaqej në vendin tonë, ndërsa në vendet e rajonit dhe në Europë po regjistron edhe raste të rënda. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, deri më tani janë konfirmuar mbi 30 raste, por mjekët shprehen se numri mund të jetë edhe më i lartë, pasi shumë prej pacientëve zgjedhin ta kalojnë të izoluar në banesë. Por raste ka shumë më tepër, por që kanë një klinik më të lehtë të trajtohen në rrugë ambulatore dhe nuk është nevojshme që të gjithë të hospitalizohen. Pas viteve 90 nuk kemi patur raste të shfaqje të kollës bardhë. Ky është hera e parë, do të thënë që përballemi me një situacion të tillë. Shenjat e kollës së mirë shoqërohen me temperaturë, lotim, kollë e cila mund të zgjas për një kohë të gjatë, si dhe në rastet të rënda klinike me vështirësi në frymarrje deri në pneumoni. Sëmundja prek çdo mosh, por më së shumti fëmijët dhe adoleshentët, pavarësisht nëse janë vaksinuar ose jo. Kjo periudhë shkon 4 deri në 6 javë. Referuar subjekti që kemi përballë, sepse në persona që kanë imunitet të kompromentuar, kjo periudhë mund të zgjatet. Kolla e bardhë mund të na çojë deri në pneumoni intersticiale, mund të japi bronkite, bronkopneumoni, pneumoni intersticiale, e cila mund të japi edhe ndërlikimet e tjera rezultati toksinave që lëshon. Referuar rasteve në rritje, Komiteti i Vaksinimit ka rekomanduar futjen e dozave përforcuese në moshën 6 dhe 13 vjeç. Gjithmonë në raste ose në prag epidemish ose në raste epidemish, ne gjithmonë futen në sistem vaksinimi ose shtohet një dozë ekstra vaksine për të bërë imunizimin e popullatës dhe për të shmangë një pandemi në pritje. Të veçlit po preken edhe nga virusi koksaki ose siç njihet ndryshe sëmundja duar, këmb, gojë.